do të lidhemi pas pak qastësh me të dhe do të shohim, do të njoftojmë me blogun e saj. Ai më ndjekësit në Instagram shpërndoan receta të shijshme, të shëndetshme, të shpejta dhe kuptohet të gjitha të përgatitura në kushte të shtëpisë. Besoj që do të lidhemi vetëm pas pak me Venkin, një 29 vjeçare që tash e sa kohë jeton në Gjermani, është nënë e tre fëmijëve dhe kras këtij profesioni të madh vështirë për merit fëmijë, ajo ka vendosur që kohën e lirë t'ia kushtoj dhe Instagramit ndjekësve të saj duke ju sjell receta të shumta në mënyrë që më ju lehtësu sa do pak për ditëshmërinë se çka me hongër, se çka me përgatit në shtëpi, shishëm dhe shëndetshëm. E kemi Venerën? Venerën tashmë e kemi. Venera, po të dëgjohemi Venera? Po, përshëndetje Gonxha. Përshëndetje edhe për ty, qysh je sot? Mirë, mirë. Oh, po më vjen shumë mirë. Po më vjen shumë mirë. Bukur po dukesh në top form. Faleminderit. Edhe pse je nën, ke fëmia më e madhe është 6 vjeç, nëse zgaboj. 4 vjeç dhe 1 vjeç janë fëmijët apo jo? Po, 6 e madhja, 4 i bën e vogla tash, e mesmja edhe njëj ka, njëj gjyti ka i vogli. Mashallah, të voglin e ki dika andej dhe shpresoj që kam e qenë rehat me përgatit diçka për neve. Po shpresoj bënë se ju e marrë me qesëm që të po, e marrë. Po, e sprish pun, veç e zbukuran, besoj edhe ma tepër, pamjen që okay. Po e shojmë aktualisht ne dhe shikuset. Mirë, Venke, te njështë si trejnere fitnessit, por që një 6 vite, je shkëput, për shkak se i thash, keni marrë një profesion shumë vështirë, të qenurit nën është profesioni më i vështirë në jetë. Valla, Gonxhe, unë e muj me ta vërtetu këta që e the, se kom punu në shumë lamit në ndryshme prej kër jëmë punë e rej, veç definitivisht puna më e vështira është me rritë fëmi, edhe me eduku që është dohet normal, po është puna edhe më e vlefshme, që është përblehet më shumë të kështë që normalisht. Ato tjera të presin. Mirë, Venke, nëse i qasim e Instagrami tënd, ose blogut tënd, atër shojmë shumë receta të bukra, fillimisht duken te për bukur. Pas ta janë shumë të shishme, dhe një kosisht përgatiten shpejt, dhe gjitha janë kushtet shtëpis. Tregona që është lindi, fillimisht ideja me hap një blog. One, për gjithë kom pas shumë pasion me përgatit, po kur nuk kom pas po që është dohet më marrë me atë punë, me atë pasion, se kom punu shumë, pre që është e rej kur jëmë konë, edhe po në momentin që jëmë bo nanë, edhe do me thonë kam nejtë shpia, stay at home mom, kom fillu shumë, shto hovë shumë me praktiku, për shkak që dhe rëthonat jënë tila që mas ne edhe dush me pregadit se jenë shpe, edhe jom si tip që kom qef shumë me eksperimentu, po mas të rëndësishme në kam me që me fund shëndetshme. E si do mas tash që kam edhe fmi, që do të me ju japë një shambull që është që është mirë, që është keq me hongër. A e ka bo këtë edhe fakti që ju ne keni qenë t'i kur trajnere fitnesse dhe keni pas një stil të ushqyërit gjithmonë shëndetshëm, sepse ashtu dhe kërkohet për dikën që është trajnere në veçanti? Normal. Unë si sport dashëse, se kom qenë vesh fitness trainer, po edhe mësuse vazimit. Nice. Kom pas kurs vazimit një kohë gjatë në Prishtinë. Gjithmonë jom marrë me kam lexu shumë për healthy lifestyle, për ushqim të shëndetshëm, për çysh ndikon ushqimi në krejt organizmin ton, edhe në krejt jetën ton faktikisht në jetë gjatësi, edhe normal që me një mo shumë të re, duke lexu, jom vedisu, edhe tash ka mbi 15 vite ndoshta që hajmë kështu. Shumë mirë. Muj me thonë shlirë 80% shëndet shumë, pjesën tjetër hajmë najherë najsa. Po normal, kuptohet, duesh nga njëherë me knaqë vetën dhe me ushqime tjera. Mirë, Venera, sa ata ka lecu jetesa në Gjermani me pasë zgjede të produkteve ma tepër, se sa në Kosovë, ma mërmendja që ka shumë produkte që këtu nuk i gjemë ne, dhe ty ta lecu njëtë ndërkohatja.
Qysh jo, po këtu është tregu I sidomos I healthy lifestyle I pemve dhe I perimeve është super I mirë edhe plus janë certifikume që do me thoni hanë edhe ku shkani blen bio certifikume e din sigur që s'kanë se kalojnë atë numrin e pesticideve që është I përballushëm. Po. Edhe qëta që s'munësh me thonë në Kosovë, fatkeqësisht, I shalla në të armën e afër po, ama për të momentin ju hala, është shumë ma letë, është shumë ma letë, edhe I ki ma të presë ta gjdo sanë, s'po di, me krasu, me Prishtinë, me Kosovë, është definitivisht është ma letë këto me ushqy shëndetshëm, se sa në Prishtinë, po kur është, unë edhe në Prishtinë kom jetu edhe kom hongë shëndetshëm, kur është, me rëndësi është njeri me pas vullnetin, pa. Që me u vetëdijsu mas pari që është mirë për shnet, jo për pamje, pamja vjen tani si shpërblim, kështu atë dhe, pa. Ama mas pari është për shnet, mirë edhe mas nej për krejtë sanë tjera, dhe me thonë edhe në Prishtinë mundësh me, edhe në Kosovë, se gjithë po thonë Prishtinë, Edhe në Kosovë mundësh me pos një healthy lifestyle, se cilën herë dhe atje janë të ardhë dhe do perime që për para për shambu nuk I ke pas kur. Edhe vetëdijsimi po vjen, për ndryshë edhe për momentin jam të e boni smoothie për vete. Po, se isha të të pyjtë që sa, të regam disa prej përbërzve që I vendose, se ndoshta dikuj dhe pej shikus dhe ju intereson, aktualisht mundë dhe dikush me qenë duke përgati diçka dhe pse mos me inspiru, se që ka me hongër këtë paradita. Këtë smoothie e du shumë, se si nane e tre fëmijëve, për një me e kom mëngjesin sidomos shumë ekstrem dinamik, që do të më që me përgadit më njësim për vajza që I kam në kopsht e përgadit gjithë vetë, me përgadit mas pari, mi dërgu në kopsht, më këthy mi përgadit gjallit, e mandej që si pohem vjen mu poa me hongër diçka, dhe zakonisht preferoj smoothie, se mund është me shti gjithë shka në to, me pas shumë nutricinte edhe me shiju mirë. Ky smoothie është me avokado, me banane, me spanaq bebel, me hurma, gjallë kikiriko, 100% kikirika, në këto sene shumë e këqyri cëllat I marë. Po më duket pak të patë edhe jogurt nësë zga boj apo jo? Jo, kjo është qëmsht. A, qëmsht është? Qëmsht ditorë. Qëmsht ditorë, okej. E ta është vjenë njëra e bluarjes. Po, edhe... Shtrydhja, pak zhurë mundëm e me pasë. Këto ndërkoja nduke u shtrydhur në mënyrë që me u tretë dhe më bo një masë e bashku me gjitha produkteve. Pra kishte banane, baby spinach, ishte gjysma avokado nësë zgaboj, qëm shditor, gjallë, kikiriko dhe qka pat tjetër, qka harova? Dhe qka që ta shtrydhja? S'pom dhe gjonë, okej. Mirë, po e përfundojmë njerë, bluar janë. Në me bluar janë nuk po të ndërgjoj. Këtu pak banane, spanaq, gjallë kikiriko, purma, dëbuta, edhe të shërmësht. Shë mirë. Po, spanaq të ashtë, spanaq, vë spanaq të fiqas halo. Edhe për krejt ata për shambull që thojnë fmijët ose vetë nuk e dojnë spanaqin, shtu, e po dojnë me hungër se ka beneficione, shte në një smoothie se nuk ja vreni shien heq, ka shien neutrale. Po. Këtu do me të po nuk ja vreni shien e spanaqit heq, faktikisht. Edhe pse mu ma kona dhe qëtor. Po e shkoj veqësi shtes sa me pasë kam shumë kalori, se one një kosisht jam edhe në gjithonëse. Shtu që më vynë pak ma. Pak ma ekstra, pak ma shumë. Po, mirësh edhe me aktivitetet tjera. Vjen kjo, për shembull, aktivitete fizike, sepse po e shojmë mas trupin, perfekt, belin, si do mas që vujnë gjitha nanat pas lindjes, nuk po shojmë belte këti. Për momentin, faktikisht prej që kam fëmi, ato këtu najherë më ri me ushtru, po ma shumë vë jogging dalë najherë, se seriosisht me tre fëmi nuk ki shansë me gjithë një time gap, një nuko për me shumë për shambu në gjithë. Veç fakti që vrapon mas fëmive, ajo dhe është një aktivitet
Bash, unë e një ditë e bona një postim me një grup të prindërve, edhe shumë kam kesh, se tash, kush gri nuk ushtrojnë, unë vesh djali dhe sa t'jam troj kam kesh, se një 500 kalori i hupe, qaq është i lëviz shumë. Shtu që ushtroj, ushtroj. Ama për para jam shumë shumë aktive, edhe normal ajo është problem mas nej, kure bëm, kure formën masë muskullore, muskulluze, ato muskuj nuk vdesin qatë që letë, si do mësë nëse i dhe nga tje dhe me ushqen. Mirë, sa po të mungën Prishtina, sepse ta zhvonë, keni shku atje? Valla, a me tregu drejt? Po drejt edhe mësë raj. Se e di që po të mungën, po ndoshta edhe nuk mundesh me paramendu jetër më këto, më këty. Nuk të di, me mungu mungën, nërmaj që unë këtë familje në kom Prishtinë, dhe jëmë rinë dhe jëmë rritë në Prishtinë. U mungon ajo pjesa që këtë bëjmë se fëllë të dyqysh, dalin, jonë pak ma... Adin pak ma ndryshë se këtu jonë veç pun, adin shumë me stres, shumë dinamike. U mungon që ajo pjesë, po për ka përshamu, për ka sistemi jetës, që shështë të i regullum gjdo të sen, me sigurim shëndetësor, me gjdo sen, gjithë kush i përmbat regula faktikesht, me që të sanë nuk u mungën Prishtina, heç. Nuk i fajë. Unë e thashë që s'ma me mendë, ja që është e këthy më në Prishtinë. Mirë, po e shojmë një tiganë pjesën tjetër, që ka ke vendosë atje me përgatitë? Pjesën tjetër jam të jabu Jordit një qëllë tërshanës, Jordi është djali jam. Po, djali. Po, djali që gjithë. Dhe këto kom qitë poetëzi tërshanën me qëmsht, për pak minuta. E që të e kom shtyp një bananja, ma ndej kur të tjilë tërshone e shtoj shtyp të bananja, edhe i qasë edhe këti par gjallë të kiriko, edhe do fruta mali për mjeshe, një masë nej që ta shkëpët. Edhe tërshone me preferoj edhe për viti shumë, edhe e ho gjdo ditë, po edhe fmi që qërë i kanë marë këto... Zakonet e shëndetshme, me hongër shëndetshme dhe shuqëri hojnë krejtësa. Fëmi të pëlqenë dhe hojnë vetëm ato që prindi e ofronë, kështu që nuk mundet me hongër fëmija pite, se s'hanë shpikur. Së mundet me pëlqy pite, ose diqka tjetër. Mirë, so a kujdesni që në blogun tuaj në Instagram të postoni pashtu dhe receta për fëmi, apo kërësështë një fokusu me të kreceta e përdeshme të rriturve? Po me nëjë që ka shumë blogje që po bojmë për fmi, shqyqër, atë libra ndryshëm edhe shqip, si do mësëm ka në rënsy, që ka që jënë fokusu për shambull të recetat e fmive. Recetat e mija jënë edhe për fmi, se krejtë jënë shëndeshme, po nuk i bëjt ashtë ekstra për fmi. Do me thonë për një familje, komplet familja më kërë në shëndashme. Qështu do këtë smuthi? Dë voftë mirë. E të knaq. Mirë, po ndërko, kur keni tëftuar mësafer në familje, a ju bon pite? Po. Apo ju bon pasolja, po, së dhe mos kur janë të Kosovës? Po, varët për mësafirit. Po. Për shambull, do mësafer janë ma open-minded me provu fenet e reja, a do janë që vesh tradicional edhe adin s'fajnë kur gjë tjetër, kështu që ti dush me respektu edhe me abo, adin kur të tesh. Ashtë normale. Po nëse shëqëris të huaj, për shambull, nëse nuk janë Kosovar, keni po asë me shtë tilë në familje, mi ju prezentu paka shumë ushqime tona tradicionale? Po, po. Për shambull, unë e du specat shumë, sëmë burkat, i du të kanonë më s'kynë. Cëllat jo sëmë burkat? Edhe kom thirë, për shambull, mësafir Gjerman, ose kom një shoqe që është me prejardje ruse, po u lindë këto, edhe me provu speca, speca me mazë, me pogaqe, me kështu tradicional, pa ma. Edhe shumë ju kam pëqy, po... Edhe mu pëlqenë edhe unë i bëj, ato këto najherë, se kom qafë smite mi edhe me ditë cëllat jonë ushqime tradicionale. Shumë mirë. Po e ke me baza javore, mujore, që shë përgadit ushqim tradicional tonë?
ushqim tradicional, kur të ma bën burri, më t'i snak e bukite. Në më thonë, burri të shmja pjesu qeder. Po burri, sa për i pëlqen këtë ushqimin të në që e përgadit? Unë e më pakër më të madhe, e këm pas që burri në kam të njëjtin stel. A i ka hongër pa bëk, me shtalat, ferime, për kur e këm njëftu. Po. Shto që... Ama te që kena ardhë jashtë, jena bëshakëta, kur po veke njeri ngur vetë, po t'ka uzojë, une po shamë u kur s'kom ngu muzikë talava, ose s'kom pas shakë me s'kume për darsma, ose s'ku s'm ka marë mali kur për shambu për qapo di për naj ushqim tradicional. Po kur t'jesh me jetu këto, e t'merë mali për vend lindje, që ato stane ta... Ta plotsoj një farmalli, edhe ta një t'ilyk diqyshjone, kur bëjë për shambull ka qika me orez, shto tradicional, kur bëjë në herë shumë rrallë, kejtë shpisi vjen era, ndo këtë qëmë të nana, apete? I vjen era shpis. Ha? Thash, shpisi vjen era shpit, aman. Po dhe e bashkë të burë janë kur vjen për punës, ose po vjen era kostum. Jene shkut njëjtë në kohë bashkë atje, edhe t'je dhe burë? Burë jam ka jetu një kohë shumë t'gatë në Angli, ma ndej u këthi shumë shkot Prishtinë, sa për me njoftu mu. E ma ndej kena vendus me ardhë në Gjermani, që ashtu u bo puna, po në Gjermani jena që shtatja. Që kjo është pjata e jodet. Pjata e djallet për një mosh një vjeqare. Dikon, a mundesh më nga të rëgu dhe njerë t'lutem se qëfar keni vendus? Po, e kom vishte këshyri djallin. Po, mere vete se jemi drejt fundit të intervistës edhe të akomi pak edhe me djallin. O, mirë dita, Jordi, apo, emri? Jordi, po, Jordi vishte këshyri që a ka me hongër. O, Jordi që a ki me hongër, ki mu knoqë. Në pijat, Jordi, ka qëllë tërshanës që e kom zido me thonë qëmë shtë me tërshanë. Në pijat, e kom shtu edhe një bananet shtypën. Si për i qita fruta mali, boronica, mjedra dhe mana, dzeza, mjalt edhe qipca kokosi. Po. Kështu që na e bënë mëngjesin, unë kam qefë dhe që shtu pëm me hongën mëngjes, edhe na e smuhi, dhe na të shkina me hongër. Ako? Shumë shpore a gënë. Sëmë pëpëmë. Mërë mëmi? A fi pëlqenë? Shpi shpanë se i proshtë. Po. Që. Mërë. E qështu, Gonja, falimderit për ftesën. Falimderit edhe juve shumë, Benke. Mhm. Për krejt ata që dojnë me mdjek në Instagram, unë e postoj që shtu që si recetat thjeshtat shpejta për të gjithë gati, që i pregadesin shpejt, lu, që e mene, mami, shpanaqë, mene. Muni me mdjek me Venkis Kitchen në Instagram. Venkis Kitchen në Instagram. Follow. Mirë, Venke, faleminderit shumë edhe njerë që për kundër kohës limitume dhe kohës që ja kushton djallit dhe punëve tjera të shtupis, keni gjithë kohë me u lidhë direkt me neve dhe me shikuset, që këtë gjithë një maj mire. A ka përbu ma herat? A mundë është të. Faleminderit shumë prej te e për tesën, e mirë që u realizu diqysh, po krejt atu që kanë fmi, e din që e bësh pak shtikimi. Mirë, të presim Kosovë, sepse di që ki marrë në Kosovë gjatë verës, të presim dhe në Kosovë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miloti po të përshëndetë dhe po të bënë shumë të falja. Edhe për qafe djallin për primerë shumë, se ku ka si lëkom. Faleminderit Venke, të përshëndetë, shihemi Venke, po shkëputemi me Venke. Bye! Mirë, ndërkohë ne u përshëndetëm me Venke, pra rëndësitë atësaj mundën i me gjithë në Instagram, Venkis Kitchen, ishte kështu.